Ankohet kjo motra për burin e saj, që kur janë kongë ta nervoz, ose kur janë nervoz, edhe përlaon e herë me zvete, edhe i thojnë fjallin i tjetrit, normal, në atë nervozën e tyne. Pasaj thot shkon burin dhe i tregon familje zvet kreç, ka kemi foli na. Nëse ke kuptu këtë, te buri këtë gja, ta shë mas tje shë kujdeshme, maje vetën, maje vetën, mësulsha. Dhe më thonë, mund është një herë me gabu, dy edhe, hajde edhe pes. Po tash mo, kur ta kuptan mas një kohë, ruju. Tjetra, tash po i drejtohë mburit. Mburit që vepran kështu, mendoj që ka problem me personalitetin e ti. Nuk është burë shumë i vendosur, nuk është shumë stabil. Problemet mes burit dhe grus, duhet me mbet mes tyre. Mes tyre. Momentin që dalin prej shpis, është ajo stacioni fundit ma, që dalin prej dhomës tyne, po thamë kështo. Dhe me thamë marrin vesh prind të burit, ndodhë që marrë vesh vlaznia e nusës në këtë rasë, ose prind të nusës. Atër ma vetë që kjo është para, stacioni para shkurëzimit. Nuk duhet, burit që është burë, si të mirën, si të keqen, si gjdo sen, duhet vetë me sharu me grune vetë, nuk ka nevoj me nëzirë jashtë. Sidomos me prind vet, me familjet vet që mos mu përhap problemi ma shumë.